Punonjësit e administratës publike që do të shkelin afatet ligjore për kthimin e përgjigjes ndaj qytetarëve që aplikojnë online për një shërbim, do të përballen me gjoba dhe largim nga puna. Para lajmërimin, kryeministri Edi Rama e bëri gjatë një vizite në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Nëse qytetari aty aplikon, e i thua ke 15 ditë për të marrë atë, ai për së të dhe në rrasë se një dokument shtetëror që duhet merë nga brënda administratës mungon, do konsiderohet i dhënë, nuk do të thuë qytetari të prit dhe do të gjobitet zyra përgjese. Do gjobitet drejtuesi i zyrës, një rrogë e ti, do gjobitet për shkelje të ligjit. Teksa shpjegonte dhe numëronte shërbimet që do të jenë në dispozicion të qytetarve. Belinda Baluku vërtetoi edhe njëherë problemin që ka me llogarit. Gjitha strukturat e varësisht bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë sot ofrojnë 50 shërbime online për një anar. Dhe kemi deklaruar dhe do të mbajmë premtime me mbështetjen e Akshit sigurisht, që deri në 30 qershor të shtojmë dhe 46 shërbime të tjera, duke arritur 96 dhe vitin pra 31 janarit e 2020 ta mbyllim edhe me 90 shërbime të tjera, duke kapur 162 shërbime. Pra, sipas Ballukut, 96 plus 90 bëjnë 162 dhe jo 186, pavarësisht numrit të paqartë të shërbimeve që do të ofrohen nga kjo ministri. Qytetarët do të asistohen nga punonjësit e sporteleve për të paktën edhe 2 muaj. Më pas ata do të duhet të aplikojnë online për çdo shërbim publik që u nevojitet.